Po, aha. Nis mikrofonin se me. Jo, jo. Nis mikrofonin me mu se. Bosh ti, bosh ti vllai. Po, kujdes. Kujdes syrin. Bosh ti vllai. Kujdes, kujdes syrin e majt. Kujdes syrin. Spikaralloj. Syzet që i ke kaq lloj. A spikaralloj. Syzet mi ka Syzet mi ka e. Syzet mi ka dhon. Ashtu de. Ashtu de. Miri, Rimi. Jo, jo, mos e thuaj atë gjë. Ndiz mikrofonin. Mos u merr me atë. Ndiz mikrofonin, Rimi, se me mu nuk përshpërit dot. Me mu vetëm flet. Nuk përshpërit dot. Kurse sa për syzet, i ka vën syzet, i ka vën me numër syzet e mia. Si janë syzet me numër janë? Po, janë me numër syzet e mia, sepse prandaj vllai mall më lejon mu që këtu të vej syzet e Enzo Atinit, sepse unë i kam me numër syzet, nuk i kam për qef, por i kam për hall. Je shumë i mirë. Tregon për ditë, ta kam thënë. Tregon për ditë që ti.